Kthehemi në studio, mirë mëngjes, me të ftuarin tonë, i urojmë mirë se ardhjen në Hubert Toshit, kryeinspektor në Inspektoratin Shtetëror të Mjedisit, Pyjeve, Ujrave dhe Turizmit. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mirë se erdhe në mirë mëngjes. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ti që pranove ftesën për na kushtuar kohë dhe për të folur për një inspektorat shumë të rëndësishëm siç është ai i juaj. Edhe unë doja ta filloni me kontrollet, meqense ju i keni të vazhdueshme, përfshin fusha nga më të ndryshmet, si ka qenë ecuria e tyre së fundi. Atëherë, shikohet një trend në bazë të inspektimeve që ne kemi, se aktualisht operojmë inspektime online, vetëm inspektime online, dhe të themi të gjitha inspektimet janë të programuara, të njoftuar subjektet. Shikojmë një trend që subjektet janë drejtuar drejt liçmërisë, nuk para konstatohen shkelje të kushteve të lejes dhe pajisjeve me leje mjedisore në pjesën e sektorit të mjedisit. Kemi një trend pozitiv të kjo pjesë, ka problematikat e veta. Aktualisht planet mujore që ne operojmë miratojnë edhe nga inspektorati qendror, edhe nga inspektorati qendror i mjedisit, pyjeve, ujrave dhe turizmit, por edhe nga inspektorati qendror, në të cilat operohet me koordinim në bazë edhe me inspektoratet e tjera. Kemi edhe fushata objektiva të caktuara në lidhje me siç ishim para ca ditësh, edhe në vazhdimë kemi në zbatim të vendimit të ministrave 232 për mbetjet plastike, për qeset plastike dhe mbetjet e tyre. Kjo është një problematikë e cila ende nuk ka marrë zgjidhje. Le të themi, ku qëndron problemi në këtë mes? Janë subjektet që nuk janë ndërgjegjësuar për zvendësuar plotësisht me qeset plastike të cilat janë brenda standardeve që janë, do thotë, që janë të tretshme apo cilësohen të biodegradueshme. Apo qytetarët vazhdojnë të shtyjnë subjektet që të mos përdorin këto qese, sepse ka lindur, le të themi, një lloj mospajtimi, që në çastin që hyjnë këto qese, ato u vendosën me pagesë, një pjesë e qytetarëve filluan të mbanin një qëndrim ndaj kësaj dukurie të re. Si ka qenë ecuria? Atëherë, ka patur mund të themi që është një kombinim ndërmjet ndërmjet gjitha faktorëve, pasi qytetarët normalisht duhet ndërgjegjësim, sepse edhe kjo nisim që është marrë nga qeveria. Këto norma ligjore që po aplikohen për qytetarët. Në të mirë të mjedisit, pasi mjedisi është i përbashkët institucioni. Nga evidentimi që ne kishim në fund të vitit 2017, konstatoj që faktori kryesor për mbetjet në Shqipëri janë qeset plastike. Dhe kryesisht qeset e ova. Prandaj u shtrëngun këto masa, u mor kjo nisëm në lidhje me preeliminimin dhe asimilimin e këtyre refuzjes së këtyre në treg. Faktikisht kemi konstatuar që ka. Falim. Edhe tek kontrollet e fundit të zhvilluara para një jave, përsëri u konstatuan në treg përdorimi këtyre qeseve. Në qarkun e Korçës kemi 4 subjekte që operojnë në prodhimin e këtij lloj produkti. Kemi pasur kontrole të vazhdueshme. Një ndër subjektet është konstatuar në shkelje, është vënë masa administrative për 1 milion lekë reja, është bërë edhe pezullimi i aktivitetit, bllokuar sasia e qeseve që nuk ishin brenda standardit. Operojmë në vazhdim me kontrole të herpasjeshme, po themi në pikat e tregtimit, pasi në subjekte nuk është se kemi pas konstatime të tilla. Përveç subjektit që është pezulluar, që monitorohet në momentin që është i pezulluar. Po dhe që të kontrollosh të gjitha bizneset e vogla, themi të gjitha ushqimoret e lagjeve. Ja, është më mirë kontrollon prodhuesin, se duhet kontrolluar prodhuesin, një sigur që qese që shakullon në të gjithë subjektet, ku tregtohet, do të jetë ajo qese, nuk kanë ku ta marrin tjetër. Normalisht ne si inspektoriat rajonal mbajmë përgjegjësi për pjesën e përdorimit dhe të prodhimit në rajonin tonë. Normalisht mund të ketë, në bazë të informacioneve që janë marrë dhe tregtarët, mund të ketë edhe nga jashtë, nga doganat. Në bazë informacione edhe hynë, po nuk e kemi të provuar. Mund të vinë edhe nga rrethet e tjera. Nuk është se të themi që është e fokusuar që prodhohen vetëm në Korçë këto lloj qeshesh që janë standardi. Megjithatë, fakti ka treguar që ne në qark kemi pas raste prodhimit që janë edhe jashtë standardeve, po kjo lind nga kërkesa që kanë qytetarët që i duan këto qese, sepse i marrin pa pagesë. Tregtarët e vegjël sigurisht që duan të mbajnë qytetarët klientë të tyre, kështu që janë gjëra zinxhirë të lidhura derisa të shkojmë tek fabrika tek ai që e prodhon, që duhet të ndërgjegjësohen ata në fillim që të mos kemi më përhapje të qeseve të tyre për të mos dëmtuar mjedisin tonë në fund. Pra fillimi dhe fundi janë shumë të rëndësishëm, prodhuesi, por edhe zinxhiri fundit, qytetarët të ndërgjegjësohen që
këto qese, pagesa që bëhet për to, bëhet për të ruajtur sa më mirë mjedisin, sepse përderisa është verifikuar që ndotja plastike është ajo që shkakton dëmin më të madh në mjedis, ne jemi të gatshëm të disponueshëm në lidhje dhe me denoncimin e rasteve të përdorimit, nëse do ketë nga ana qytetarëve. Strukturat janë, por duke marrë parasysh edhe logjistikën që është e pamundur monitorimi 100% i situatës në kohë reale. Është diçka që nuk mund të arrijet. Megjithatë, urojmë që të gjithë të ndërgjegjësohen për të ndihmuar që të zbatohet sa më mirë. Jemi për një qëllim, për mjedisin. Sa më të mirë, sa më të pastër. Që me kalimin e kohës do të ndërgjegjësohen, do të vihet në zbatim tamam ligji që tashmë ka hyrë në fuqi. Ndoshta vendosja e masave administrative dhe për vetë qytetarët do të ndërgjegjësonte më tepër. Do të ishte shumë e mirë, do të ishte shumë e mirë kjo. Do të ishin shumë. Gjithsesi, një tjetër kontroll që keni zhvilluar kohët e fundit ka qenë ai i mbetjeve spitalore. Si kanë rezultuar të gjithë subjektet, çfarë ka rezultuar nga ky kontroll? Në fillim të vitit, në muajin janar shkurt që jemi aktualisht, është kryer inspektim të gjithë subjekteve që operojnë në fushën e mbetjeve spitalore, siç janë klinika dentare, qendra shëndetësore, spitalet. Ka rezultuar një situatë shumë e mirë në lidhje me këtë problem, sepasi të gjithë subjektet janë të pajisur me kontrata me subjektet për tërheqjen e mbetjeve spitalore. Nuk janë konstatuar problematika faktike në gjenerale në subjekte, kështu që themi se kemi pas një rezultat në lidhje me këtë fenomen. Pasi për mbetjet spitalore, mbetjet rrezikshme, aktualisht i kemi të fokusuar në zbatim të ligjit. Janë nën kontroll. Kjo u bëri alarmi nga kryeqyteti që pati disa raste të hedhjes së mbetjeve spitalore tek pjesa tjetër ku hidhen mbeturina, dhe kjo sigurisht është shumë e rrezikshme për gjithë popullatën, edhe pastaj u ngritën të gjitha kontrollet në gjithë vendin. Paktën ne kemi mirë. Po, duke marrë parasysh edhe me funksionimin e landfillit, domethënë përjashtohet në mënyrë kategorike edhe mbetjeve spitalore. Pasi si firma që kryen pastrimin, që ka detyrimin të marrë mbetjet urbane nga qyteti, ti shpjen landfill, po dhe landfilli vetë nuk diskutohet që të ketë të lejoj futjen e mbetjeve spitalore, si mbetje të rrezikshme. Pra ka dhe filtra që nuk bëjnë të mundur mbritjen ose le të themi. Nëse mund të themi që vitet më përpara ishte jo shumë nën kontroll pjesë fusha e mbetjeve. Tashmë është nën kontroll të plot. Ka 2-3 filtra të caktuar që dhe subjekti privat. Kjo është një gjë shumë e mirë. Besoj se kontrollet për qeset plastike apo dhe për çështjet e tjera do të vazhdojnë dhe do të jenë fokus edhe të 2019-s. Keni ndonjë prioritet se ku do të fokusohet puna e inspektoriatit tuaj, duke qenë se janë disa fusha që mbuloni, mjedisi, pyjet, ujëra, turizmi. Në gjithë sektor, në varësi të inspektoriatit mjedisit, po themi, kanë rëndësinë e vetë, ne jemi të fokusuar me sektor të ndryshëm, të gjitha në mënyrë korrekte, ka prioritete. Në rastin konkret, për shumë, kemi prioritet edhe turizmin, po themi, do fillojë një aksion inspektimi dhe monitorimi të gjithë subjekteve. Në Shqipëri do në vinë bregdetare, në rastin tonë, në qarkun tonë në vinë liqenore, që është pjesë e Pogradecit, Prespës, do monitorohen të gjithë subjektet, si për pajisje me leje mjedisore, në lidhje edhe me shkarkimet, duke qenë se ne kemi edhe inspektoratin e ujrave në varësi, do kontrollohen të gjitha subjektet në lidhje me shkarkimet. Nuk do lejohet asnjë subjekt që nuk i mbush parametrat ligjor të operojë me vazhdimin e aktivitetit. Do ketë masa dhe pezullime. Këto do të ndodhin përpara çeljes së sezonit turistik. Do të ketë takime, ndërgjegjësime për të gjitha ato biznese. Aktualisht ne po operojmë si me sektorin e ujrave, në lidhje me subjektet që kryen përdorimin e ujit. Janë kryer inspektime të gjitha subjektet që operojnë me përdorimin e ujit, janë lënë detyra dhe masa me paralajmërim, sepse nuk është qëllimi që të penalizojmë subjektet. Kur themi biznese në përdorim të ujit, bëhet fjalë për fabrikat që përdorin ujin, pjesën e lavazheve. Subjektet të ndryshme që përdorin pushë të ndryshme për që kanë pushën e ujit. Po në përgjithësi fabrikat që përdorin ujin duhet të kenë leje përdorimi ujit nga basenet, nga detyra e baseneve. Dhe është lënë detyrë aplikimi pranë kësaj drejtorie për me leje e duhura. Ndërkohë që Pogradec, kur do të vendosen këto leje dhe posu morën masa, do të fillojnë në mënyrë kategorike do ketë masa administrative dhe pezullime të aktiviteteve. Nuk është
kryesore, as pezullimi dhe as masa. Nga na jonë është bërë paralajmërimi në momentin e parë, pasaj është në detyrim ligjor të subjekteve që të zbatojnë ligjin. Ndërkohë që shumë shpejt do të kalojmë tek zona e pogradecit, tek via breglishenore. Ky do fillojnë në muajin maj, në bazë të... Në prag të fillimit sezonit. Në prag të fillimit do jetë një fushat në gjithë Shqipërinë. Kështu që gjithë ne nga pogradeci keni kohë të merrni masa për të përmbushur. Jo, realisht do jetë shumë strikte pjesa e kontrollit. Pasi duke qenë se Ministri i Turizmit ka prioritet kryesor pjesën e turizmit dhe mjedisit, në mënyrë kategorike nuk delejohet asnjë subjekt që nuk përmbush parametrat e detyrimit ligjore me mjedisin. Edhe sot në një nga titujt e gazetave, ministri Klosi kishte vënë theksin tek zhvillimi i turizmit. Si një përparësi e këtij viti 2019. Përparësi edhe duhet më tepër kujdes. Mirë, të shpresojmë që nuk do të kemi problematika gjatë këtij sezoni veror edhe në zonën e Pogradecit do të merren të gjitha masat. Meqense kemi afër dhe frekuentohet shumë edhe nga të shkojmë larg kur e kemi këtu. Kjo është e rëndësishme. Mirë. Kalojmë tek pyetja. Muaji Mars njihet për mbjelljen e pemëve dhe ju na thatë diçka që do të filloni një fushat. Ka nisur tashmë, por që do të zhvendoset edhe në qytetin e Korçës. Është fushata krijo oksigjenin tënd. Po, që ka filluar në rang kombëtar, një titull të mrekullueshëm ka. Po, sikur se cili prej nesh të mendoj për mbjelljen e një peme, të krijoj oksigjenin e tij. Po, normalisht duke qenë se çfarë. Ka filluar kjo fushat në rang kombëtar? Ka filluar në pas muajit të shkurt. Domethënë pas hyrjes në muajin e shkurt, po themi ka filluar si fushat dhe do vazhdoj deri në periudhën e caktuar që është lejohet për mbjelljen e pemëve në fund të marsit. Në qarkun kosh kemi do fillojmë datën 1 dhe 2 mars. Mund kemi edhe pjesëmarrjen e ministrit Klosi në qarkun ton në lidhje me po themi me ndërgjegjësimin e qytetarëve, pasi mbjellja e pemëve nga ana jonë institucione do jetë edhe në mënyrë figurative. Pasi duhet jenë qytetarët, biznesit që duhet nga bashkojnë kësa njësme, sepse e theksoj pemet në dongeli në Korsh, nuk janë pra asë për ministin, asë për drejtusit e ministris, dongeli në qytetit, si qdo qytetit. Plus që oksigeni që do të qlirojnë do të jetit të gjithve, nuk do jetë për sëri i strukturave, për gjejse. Ajo është dhe me thanë që do ketë impact pozitiv. Ku pritet, qoftë edhe për brezin e arshëm. Keni përcaktuar në një zonë kështu? Ne aktualisht kemi përcaktuar pjesën në zonën e Moravës, duke qenë se koçat e vjetër na kanë thënë, na kanë sugjeruar e mbajmë edhe mend Moravën. Kodrat e qytetit. Ku kanë pasur? Që kanë qenë të mbuzuara. Jo, si zona ajo është jemi fokusuar, megjithatë është një nismë që do ndërmerret me të gjithë institucionet. Për te i pa qka se ne jemi institucion që jemi varsi direkt e Ministrisë Mjedisit dhe kemi edhe detyrime ligjore, do jenë edhe institucionet e tjera që do të nabashkohen, edhe nga ana prefektit është krijuar një nismë në gjithësimi për institucionet që ti bashkohen në pjesës së mbjedis. Është parashikuar në një numër pemër sa do të mbillen ose apo është diçka që do t'i lihet kur të filloj? Kjo do lihet, do me thënë, ideja është gjithë po themi institucionet na bashkohen këtë nisë. Por dhe qytetarët. Pastaj edhe qytetarët, siç janë edhe në Tiranë që po operohet, që të mbjedhin pemë, të kemi edhe pemë të mbjedhur me dedikim, pasi do jetë diçka pozitive. Një pemë emër që të kujdesesh ti për atë pemën, sa herë ta kesh mundësi. Do jetë pozitive. Pema e çifteve, ëh, kështu kam dëgjuar, është një nisë që do të ose ndoshta është vënë në zbatim. Është vënë në zbatim në kryeqytet. Që një çift i ri shkon dhe mbjell një pemë dhe ka pemën e tij që do t'ia tregoj fëmijëve, nipërve, po, besave. Dhe me dedikime të ndryshme, qoftë për rast ditëlindjes. Po jo, është një gjë e mirë sepse ti i nxit në këtë mënyrë të gjithë qytetarët që të lënë një kujtim të bukur për veten e tyre sepse një pemë është diçka shumë e bukur. Ndikon për një mjedis. Po ndikon mjedis. Më tepër që edhe emri i kësaj fushate është shumë i gjetur. Duke marrë parasysh ndotjen e ajrit e gjithë problematikat që ndodhin së fundmi me gjithë zhvillimin urban. Mirë, çfarë ndodh me pyjet atëherë? Me pyjet, kalojmë tek pyjet. Jemi në fund sezonit dimëror, po ende ka njerëz që po vazhdojnë të blejnë druzjarri, po nga ato që qarkullojnë në rrugë të rregullt. Duke marrë parasysh periudhën si ka qenë në Korçë, kishim një dimër të egër, të ashpër dhe normalisht kishte goxha konsum të materialit drusor. Është problematik. Nga në inspektoratit kemi qenë, themi se kemi qenë lartësinë e duhur në lidhje me parandalimin e këtij fenomeni, duke bashkëpunuar edhe me struktura të tjera, siç janë pushteti vendor, policia e shtetit, pasi me futjen e moratoriumit
që detyron edhe policinë e shtetit të ketë fokus zbatimin e këtij moratoriumi. Nga ana jon ka qenë një suport i theksuar, themi se qoftë me logjistik, qoftë me autoritetin që ka policia e shtetit, jemi munduar të jemi në parametrat e duhura. Megjithatë ka pas problematik. Është i duhur që ende vazhdon prerja. Ka pas problematik. E parregullt, e drejtë. Normalisht po të ketë mungesë në treg, duhet një fokusim më i madh, duhet një ndërgjegjësim qoftë edhe nga ana strukturave të tjera shtetërore, siç janë bashkitë në lidhje me këto fenomen, qoftë edhe nga ana e strukturave të tjera, po themi Ministria e Financave në lidhje me lejimin e materialit dursor nga të importit. Pasi duke qenë se ne kemi mungesë tregu të këtij materiali, normalisht kërkesat janë detyrimisht do kemi duhet sigurohet në rrugë. Do kemi të tilla fenomene. Ka patur raste të prerjeve të palishme të pyjeve të pak të në këtë periudhë, apo kanë qënë raste të mbartura të themi nga viti kaluar? Jo, realisht kemi pas raste konstatimit të materiali drusor, transportit materiali drusor kontraband, por ka rezultuar që janë materiali drusor jo i këti viti, jo i prerë në vitin 2019, pasi duke marë parasysh dhe kushtet atmosferike që kishim një borë, kishim një situatë të ngogja të ftohtë as më tepër në lartësitë e pyjeve, që nuk është, ka qenë e pamundur prerja në këtë kohë, por normalisht janë material drusor që po kontraband ka qenë, mund të ketë qenë i prerë më përpara. Dhe është kapur gjatë transportit. Zonat më problematike ndoshta që hasen më shpesh këto prerje të palishme? Në zona më problematike kemi zonën e Lozhanit. Lozhan, Mesmal, Strels janë zonat që ne edhe kemi fokus kryesor. Do të thotë pozicionin gjeografik i tyre që ndodhen është të monitorohen ajo. Dhe të kapet në prerje të palishme drejt për drejt. Prandaj dhe në pjesën e transportit është mundësia më e mirë e kontrollit dhe e kapjes së shkelcës. Jo, nga ana jonë janë bërë kontrole në kuadër të gjithë kontrollit territorit, qoftë edhe për gjuetinë e palishme, qoftë edhe për pjesën e prerjeve të palishme të pyje, por që rastet e kapjes së flagrancës të prerjes palishme të pyje janë shumë të rralla në sensin sepse është e pamundur. Pasi fshatarët njohin zonën, na shohin nga larg dhe është e pamundur. Realisht është e pamundur. Aktualisht vetëm në pikën e bllokimit në plas dhe kjo ka merit edhe komandanti, komisari i postës i komisariatit Maliqit, janë bllokuar aktualisht vetëm për dy javët e fundit 8 mjete. 8 mjete që 8 mjete janë aktualisht të bllokuara, që janë kapur në transport palishëm drusor. Ne kishim 4 nga këto nga mjetet të tjera, janë marrë me masa, janë të bllokuara. Aktualisht në pikën e bllokimit të policisë së shtetit kemi 8 mjete. Transport palishëm. Në këto raste kur kapet një mjet duke transportuar lëndrusore të palishme, që ta dinë që rrezikojnë. Bllokohet për të vënë në dieni gjithë ata që janë duke na ndjekur. Bllokohet sigurisht gjithë mjeti dhe lënda drusore që është ngarkuar. Mjeti dhe lënda drusore në mënyrë kategorike që lënda drusore sekuestrohet, merret një masë administrative. Që varion 801 milion lekë të vjetra. Nuk janë pak. Nuk janë pak për transportin e palishëm bëhet fjalë. Megjithatë, ne nga ana struktura se duhet të forcojmë pak pjesën e zbatimit dhe vjeljes së kësaj mase. Pasi mund të ketë mase ka dhe mungesa në ligj për rastet e përsëritjes. Pasi fenomen që konstatohet në qarkun Korçës, sepse personat të caktuar kanë nga 2-3 masa administrative. Duhet të ketë ndoshta një rritje të kësaj mase. Një përshkallëzim të masave, duhet të ketë përshkallëzim të masave, qoftë edhe me masë shtrënguese. Po. Drastike po. Me personin vet ai që është në drejtimin e mjetit. Ka masa që jo, nuk, jo. Jo, vetëm masa administrative ndërmerret. Ndërsa në lidhje me sekuestrimin dhe bllokimin e mjeteve, ka procedura ligjore që në rastin konkret kundra vacit, kundra bandistit, e din pjesën e hapësirave ligjore. Për t'ia rikujtuar. Jo, e din sepse të gjithë mjetet që ne konstatojmë nuk janë në emër të drejtuesve që ne konstatohen në kryerjen e kësaj kontrabande dhe masa e sekuestrës është pak e vështirë. E drejtë. Mirë, të shpresojmë që dhe kjo do të zgjidhet, por ka patur ndoshta një minimizim të rasteve, një ulje të rasteve nga viti në vit, një ndërgjegjësim të njerëzve. Si ka qenë ai curia? Viti 2018 ka pas një ulje minimumi për rreth 40% të masave administrative, duke qenë se ne kemi shtuar numrin e inspektimeve dhe masa ka pas 40%, do thotë që nuk janë konstatuar, jo se nuk është se janë marrë nga ana jonë masa. Janë ulur, rastet janë ulur.
Përsa ko rritën kontrole dhe masat administrative janë në ullje, do të që në vitet e tjera kanë qenë problematike dhe zona e Vizkuqit, zone Voskopoj, Gjonomad, Lekasi, po që aktualisht për vitin që kaloi nuk i kemi pas zona problematike pasi kanë qenë në kontrol. Kanë bërë punën e vetë dhe masat e marra. Po, jo, masat e marra nga na jon, bashkëpunimi me policinë e shtetit, ka pas strukturat që kanë qenë në koordinim me gjithë aktorëve ka bërë që të shtrëngohet rrethi dhe normalisht kjo dukuri të shkoj drejt rënies, të ketë ulje shumë të mirë. Drejta mbilimit si fenomen. Ta minimizojmë akoma dhe më shumë, edhe të përpiqemi që dhe të mbjellim pemë një kohë. Pse jo të mos jemi në rregull në lidhje me atë që konsumojmë, si e marrim, ku e marrim dhe kush e përcakton që ta marrim, sepse është një proces i nxjerr i cili jo. Vlen kam përshtypjen që mbjellja një peme për te krijimit të oksigjenit të afron më shumë dhe me pyllin, në sensin që do shikosh atë pemën që ke mbjell vit pas viti sa vonon të rritet dhe realisht do në gjësohesh kur të presesh një pemë që nuk shkon më shumë se sa 2-3 minuta. është dhe kjo. Ka një logjikë. Mirë, ta mbyllim bisedën. Ishte kënaqësi që të kishim në studio. Mirëmëngjes, ju urojmë suksese në gjithë sektorët tuaj me kontrollet dhe mbi të gjitha urojmë që të gjithë ata që janë në shoqërinë e Mirëmëngjesit të kenë marrë një thirrje për ndërgjegjësim, duke filluar që nga përdorimi i qeseve, që nga nisma që ju do të filloni në muajin mars për të mbjellë një pemë, pse jo? Të bëhemi të gjithë. Të bëhemi pjesë e kësaj nisme për të krijuar oksigjenin tonë. Kjo do jetë arritja më e madhe e jonë si institucion, nëse do kemi ndërgjegjësim qytetarëve. Urojmë që kjo të ndodhë vërtet, sepse është në të mirën e gjithë së cilit. Faleminderit. Ne duhet të folur për mjedisin, aty ku jetojmë të gjithë, po. Pse të mos e kemi më të mirë për të patur një jetë më të shëndetshme. Faleminderit për gjithë informacionet, Uber. Faleminderit juve. Faleminderit. Ishte me ne në studio Uber Toshi, kryeinspektor në Inspektoratin Shtetëror të Mjedisit, PYB Ujërave dhe Turizmit. Në mirëmëngjes. Kuptoj shumë nga teknologjia. Transmetimet analoge, transmetimet digitale. Mua më pëlqen të ulem përpara ekranit edhe të shoh programet e mia të preferuara. Dhe për këtë kam menduar Radio Televizioni Shqiptar. 12 kanale televizive dhe 4 radio të rrjetit të Radio Televizionit Shqiptar, si dhe të gjitha kanalet e tjera pa pagesë. Ndonjëherë gjërat janë më të thjeshta. Mjafton vetëm një klik në telekomandën tuaj. Dekoderi RTS-s, DVB-T2. E gjeni pranë postës shqiptare.